Panujici pëtivi im po, ka qenë. Nisum një voj, to e to... Kjo nuk vihet në dyshim. Oliveri u bjenë zbësoj politikë aktivnosti. Oliveri është vrarë për shkak të aktivitetit e ti politik. Ai i është kundërven fuqishëm listës sërbe dhe regjimit të Beogradit. Dhe prandaj edhe e ka paguar me kokë. On në momentin kur është vrarë, ka qenë antar i levizjes qytetarët e lirë, ka qenë kryetar Saša Janković, kandidati atëhershëm për kryetar shteti, dhe kam qenë një ndër bashkëpunëtorët më të afërt të tij, dhe për fat keq kam pasur rastin që për shkurt të bisedoj dhe ta njoh Oliverin dhe pas asaj që ka ndodhur, kur e kam analizuar situatën politike dhe atë që ju thatë atë forcimin e Beogradit në atë ndarje në mes të shqiptarëve dhe sërbe dhe në ovo što je napravila albanskom narodu mbështetjen e politike se ka bër atë që ka bër nga vitet 90 dhe deri në përfundim të intervenimit të luftës, pra ka qenë motivi im që thjesht të tentoj u budućnosti srpski i albanski narod të ardhmen e popullit pomirim serb dhe shqiptar të bëja pajtimin në mes tyre dhe thjesht taj otklon ta mjanoj të themi jako opasan. A sada vidimo iz dana refuzimin nga Beogradi që është shumë i rrezikshëm dhe madje nga ditë në ditë shumë i rrezikshëm dhe sa këta dy njerëz që kanë marrë pjesë në vrasjen e glavna spona Oliver Ivanovićit između beogradskog režima nja kryesore në mes të regjimit të Beogradit dhe veriut të Kosovës dhe për mua e pa kuptim që diku Kosovo, odnosno kosovski institucion. Kosova, përkësisht institucionet e saj. U periodu pre në periudën para vrasjes e Oliver Ivanovićit pokrenule opsežne istrage bër hetime të qëra në mënyrë që me kohë të parandalohet ajo që këta dy njerëz kanë bërë në veri të Kosovës. Dhe ne tash e verim që se cili qytetari Republikës së Kosovës i komunitetit sërb që i është kundërven regjimit të Beogradit që e pranon e një kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, bje fjalla për shembull, i ka pranuar edhe targat e Kosovës dhe ti zëvendësoj, ka bërë atë që është dashur të bërë, dhe veturat e tyre janë tjegur me koktejt e molotov. Apo, kur qëto serb në veri të Kosovës është i shantazhuar që do të humbë punën, apo dikush nga familja nuk të në kujdestari dhe nuk është i pranishëm në barikada për të bërë ajo biseda e turpshme në Rashk në mes të presidentit dhe ai paraqitet sikur budalla izazon në severu Kosova i dhe ai e përjashton veten që ka ndikim në atë që ka ndodhur dhe me një kthemi vlade Republikës së Kosovës i vrlo me ozbiljnim pristupom qëndrimin e kujdesshëm të Republikës së Kosovës dhe të kryeministit e shmangur konflikti dhe Serbia e ka dëshiruar shumë ta provokoj një konflikt të tillë, po aq Kosova përkësisht qeveria e Kosovës ka bërë përpjekjet e fundit që mos të vijë deri te kjo dhe për fat me ndërmjetësimin e pasisë ndërkombëtare i jemi shmangur disa herë që do të ketë qenë shumë e rrezikshme për të dy popujt dhe më së shumti do ta psonin qytetarët e Kosovës, serb, shqiptar dhe pjesëtarët e tjerë të komuniteteve pakicë. Besoj që ka komente edhe Cana, po shpresoj ta kemi edhe përgjigjet pak më të shkurtra në mënyrë që ta bëjmë edhe më me interaksion, po nxjerrim sa më shumë nga Muzafiri, nga këto dhëna dhe këto shpalosje shokuese të zotit Bogdanovića.